Përshëndetje. Si jeni? Unë jam mirë, faleminderit. Sot kam ardhur t'ju tregoj se si ka ndryshuar jeta ime gjatë vitit që lam pas. Ju kërkoj ndjesë nëse diku aty emocionohem apo më vjen të qaj. Nëse një gjë e tillë ndodh, ju lutem, mos më mëshironi. Qëllimi i këtij fjalimi nuk është mëshira, por diçka shumë më tepër. Jam rritur në një familje të lumtur me ato çka prindri dhe jeta më ka sjell. Deri në momentin që në këmbën time shoh një njollë të kuqe. Ktu nisën disa nga sfidat më të mëdha të jetës time. Paragjykim, bullizëm, ignorancë. Me kalimin e kohës, njolla të shumuan. Paraqitja më ndryshoi shumë. Paragjykimi më bënte të ndihesha e shëmtuar. Shpeshherë më dukej vetja si Michael Jackson në ditët e tij të fundit të jetës. Në mendje më vinte kënga e tij e famshme Leave Me Alone. Kam trokitur në shumë dyer dermatologësh në Shqipëri, por asnjë përgjigje të saktë. Frika ime çdo ditë më shumë rritej. Për post frikës, thellë më vrisnin fjalët dhe pyetjet e njerëzve. Pyetje të tipit, çfarë ke te këmba tjera? Çfarë janë ato shenja? Ndërsa shumë të tjerë flisin mes tyre dhe dal nga dal largoheshin. A thua se kisha sëmundjen e leprozës? Në pamundësi për të marrë një përgjigje në Shqipëri, më desht udhëtoja jashtë. Aty ku u njoha me atë që unë e quaj, my little friend psoriaz. Diagnoza që doktorët më dhanë. Së bashku me shokun tim të ri, u kthyem në Shqipëri. Ajo që më vrau nuk ishte sëmundja, por ato që dëgjova më pas. Era, ti duhet bësh efort dhe duhet t'jesh përgatitur pasi këto shenja mund të të shoqërojnë ty gjatë gjithë jetës tënde. Për një moment, e gjithë bota ime ndaloi. Ishte një ndjesie papërshkrueshme. Mendova që kaq ishin ambicie, qëllimet, synimet e jetës time. Ndjesha e vetmuar, nuk doja të isha në shoqërinë askujt. Dita ditës, po stresohesha, po lëndoja veten time dhe unë këtë gjë nuk e kuptoja. Por, kuptova që nuk duhet të dorëzohem. Gjatë gjithse kohe, stresi u rrit shumë. Humba, po thuajse, shumë kilogram. Nuk ishte normale që një vajzë 15 vjeçare të kalonte në depresion. As që të kaloja në anoreksi. Nuk ishte normale që të pija më shumë ilaçe se gjyshja ime 70 vjeçare. Kisha kaluar ditët më të errëta të jetës time dhe nuk mund të lejoja që pikërisht kjo situatë të rrësonte plotësisht jetën time. Kështu që mora një vendim. Vendosa të ndryshoj. Pas ndryshimi që unë bëra, ndihesha më e lumtur, ndihesha konfidente. Si fillim, largova nga vetja ime të gjitha ata persona që më demoralizonin. Pran vetes, kisha familjen dhe ata persona që më pranonin kështu si qisha. Pak ka pak, fillova, përmirsoja kilet që kisha humbur në këtë periudhë. E di që duke të çuditshme që një vajzë të thotë që ndihem e lumtur kur fiton kilet e saj, po për mua ishte mëse e pranueshme. E di që disa nuk do më pëlqejnë kur të shohin këmbët e mia, teksa unë vesh fustan ose pantollona të shkurtra. E di që disa do të mbeten akoma paragjykues, por ky nuk është problemi im, por i tyre. Kështu që kam kuptuar që nuk duhet të impenjohem nga opinionit të tjerëve. Kjo është jeta ime, janë njollat e mia. Kjo jam unë, kjo është era. Leave me alone. Thank you.